Mr. Granoff, faleminderit që pranuat ftesën e mbrëmje ABC për të biseduar bashkë. So first, Mirela, it's a pleasure for me to be with you. Fillimisht është një kënaqësi që t'jem këtu sërish dhe I pres me padurim këtë intervista sepse më jepet mundësia për të folur për ecurinë e fondacionit dhe ndikimin që ka tek njerëzit. Natyrisht programi juaj ndiqet nga shumë persona dhe kjo është mundësi e shkëlqyer për ne, ndaj ju falenderoj për ftesën. Si rezulton fondi në Shqipëri krahasuar me gjitha iniciativat e ngjashme në botë? Fondi dhe fondacioni ynë sa ngjason aq edhe ndryshon me operacionet e tjera në mbar botën. Fal natyrës së saj, Shqipëria na ka dhënë mundësinë të jemi pjesë e madhe e ndryshimit, çka ka qenë sfidë dhe mundësi e madhe. Ndaj bordi dhe ne kalojmë shumë kohë për të siguruar dhe jo vetëm përfitojmë nga mundësitë, por jemi në dijeni të përgjegjësive dhe faktit që kemi mundësinë të bëjmë ndryshime dhe të kemi ndikim më të madh se fondet dhe fondacionet e tjera në Europë. Por si shpjegohet ky sukses I fondit në Shqipëri? There are a couple of things I think that we have focused on that have made a real difference. Besoj se jemi përqendruar në disa elementë caktuar dhe kjo ka bërë dallimin. Së pari veprimtaritë e fondacionit I shohim me një pikpamje të ngjashme me atë të investimeve fitimprurse. Ne kujdesemi shumë për rezultatet, për ekzekutimin dhe ndikimin që kemi. Nuk mjaftojnë vetëm qëllimet e mira, sepse duhet të dish si t'i realizosh. Edhe kjo vlen edhe për botën e biznesit. Askujt nuk I interesojnë qëllimet e tua, por duan të dinë bazat, si ke fituar para, si e ke ngritur biznesin, dhe kjo është ajo që jemi përpjekur të bëjmë. Së dyti, realiteti I operimit në një vend relativisht të vogël si Shqipëria, veçanërisht në kontekstin e fondacionit, tregon se e gjithë puna jon lidhet me qeverinë dhe nivelin kombëtar dhe bashkiak. Ndaj, na është dashur të mendojmë se si të lidhim partneritetet e efektshme me qeverinë në të gjitha nivelet, dhe e gjitha kjo lidhet me pjesën e përgjegjësive dhe mundësive. Jo të gjitha fondacioneve të tjera ju është dashur ta bëjnë sipas mënyrës sonë, dhe jo të gjitha I kanë përfituar mundësitë që kemi pasur ne. Vi prej disa vitesh në këtë vend dhe që në fillim jemi siguruar që njerëzit ta kuptojnë se e tejkalojnë politikën dhe merremi me të gjithë. Njerëzit e dinë që projektet tona nuk kanë kontekst politik dhe qeveritarët e dinë që jemi partnerë shumë I efektshëm dhe I besueshëm. And the third is we know what we don't know. I don't think that we know how to have a storehouse of knowledge. Së treti ne jemi të vetëdijshëm për ato që nuk dim. Nuk mendoj se kemi një magazin njohurish si askush tjetër, por jemi shumë të zotë për të gjetur modelet më të mira në botë. Ndaj nuk po shpikim rrotën siç I themi në Shtetet e Bashkuara, por gjejmë modele shumë të efektshme anë mban botës dhe I importojmë në Shqipëri duke I përshtatur. And not just importing them to Albania, but adapting them to Albania. Sure. Right? And this is, I think if you think about Nëse na pyesni për suksesin e fondacionit, mund përmendim shembuj dhe modele që kemi sjell nga Shtetet e Bashkuara, nga Izraeli, ndërsa projekti Piramidës është nga Jerevani. Kemi arritur t'i gjejmë, t'i sjellim dhe t'i përshtasim këto modele në Shqipëri dhe besoj se ndërthurja e këtyre shpjegon suksesin që kemi arritur. And bring them here and adapt them. And I think it's the combination of those three things that explains the success that we've had. Ju keni një kohë të gjatë në Shqipëri përpara se t'ju pyes se si është përvoja juaj në vendin tonë. Unë do doja të flisnim pak për situatën aktuale ekonomike në vend. Si u duket ekonomia shqiptare tani që flasim? I think if you look at the current economic situation in Albania, you would probably see it as a glass half full. Besoj se I referohemi situatës aktuale ekonomike në Shqipëri. Mund themi se gota është gjysmë plot. Kjo do të thotë se ka dinamika pozitive, po bëhen investime dhe po rriten bizneset. Po t'i hedhim një sy Tiranës do të vëreni se është qytet I gjallë dhe sa herë vi shoh që trafiku shtohet dhe me kalimin e kohës po ashtu edhe progresi ekonomik. Njëkohësisht është e qartë se normat e ekonomisë në përgjithësi nuk janë të larta. Niveli investimit huaj direkt nuk është aq I lartë saç duhet dhe ka pengesa për rritjen ekonomike nga korrupsioni, krimi organizuar, siguria dhe elemente të tjera që vështirësojnë zhvillimin e ekonomisë. People tend to look at things as either black or white,
Për këtë arsye njerëzit I shohin gjërat bardhëzi, por realiteti I ekonomisë shqiptare në ditët e sotme, sipas të dhënave tregon që makroekonomia është gotë gjysmë plot. Dje ndoqja guvernatori e Bankës Qendrore dhe po fliste për nivelin e rritjes ekonomike. Ne e njohim sepse ka punuar për ne dhe për bankën tonë. Mendoj se mënyra se si e përshkruaj ekonominë në përgjithësi është goxha reale dhe e drejtë. Probably right, and you would probably describe it that way. Dakor, Banka Botërore sot ka nxjerrë raportin rajonal për ekonomitë e rajonit, mes tyre edhe për Shqipërinë. Duket sikur perspektiva afat shkurtër është pozitive, thot Banka Botërore. Ka mbështetur edhe eurobondin e marrë nga qeveria shqiptare. Cili është opinioni juaj, si për perspektivën ekonomike afat shkurtër, afat mesme, afat gjatë, por edhe për eurobondin e marrë nga qeveria Rama? So first I should tell you that I'm no expert in this area. So I'm not an economist, and my job here in a way Pikë së pari duhet ju them se nuk jam ekspert I fushës, nuk jam ekonomist dhe puna ime nuk është makroekonomia, por mikroekonomia në një farë mënyre. Dhe duhet ju them se një pjesë të madhe të kohës time e kaloj duke u marrë me hollësi. Very granular kinds of things. Obviously, being able to get the Eurobond offering off. Normalisht, fakti që u mori Eurobondi dhe sipërmasat dhe norma relative e interesit tregon një nivel besimi në rang botëror dhe aftësinë e ekonomisë shqiptare për të paguar bondin. Kjo është diçka shumë pozitive. Periudha afat gjatë nuk do të caktohet as nga Eurobondi, as nga Banka e Shqipërisë, as nga Ministria e Financave, por nga veprimtaria njerëzore me kalimin e kohës. Not by the Bank of Albania, not by the Ministry of Finance, but will be determined by people's activity, right, over time. And if Nëse krijohet një mjedis ku njerëzit arrin qëllimet dhe aspiratat për të ndërtuar ekonominë dhe mundësitë që duan, e ardhmja e Shqipërisë do të jetë ndritur. Nëse ka elemente që pengojnë ekonominë, mundësitë do të kufizohen dhe, siç kam thënë më parë, njerëzit kanë prirjen të largohen. Ndaj, nëse nuk shohin mundësi për të ardhmen, për vete dhe fëmijët e tyre, do të keni norma më të larta e migracioni, çka nuk dëshirohet. Ndaj qëllimet e disa prej programeve tona dhe normalisht edhe të programeve qeveritare duhet të krijojnë një mjedis ku njerëzit nxiten të qëndrojnë dhe jo të ikin. Try to create an environment where people are incented to stay as opposed to incented to leave. Qartë, kohët e fundit politikën shqiptare, të cilën ju e njihni shumë mirë në fakt, është folur për oligark. Ka oligark në Shqipëri në opinionin tuaj? So I have to tell you, this is an area I don't know much about, and we both in terms of the activities of the fund and the foundation, we don't have. Duhet ju them se nuk kam shumë informacione për këtë fushë. Veprimtaria e fondit dhe fondacionit nuk na jep mundësi për të kontaktuar me persona që përshkruan në atë mënyrë. Having a concentration of wealth and power in a small number. Problemi I përqendrimit të pasurisë dhe pushtetit në një numër të vogël njerëzish është problem në shumë vende të botës. Njerëzit thonë se është problem edhe në Shtetet e Bashkuara, ku mendimi që krijohet shpesh është se pasuria nuk fitohet në mënyrën më të ligjshme. Dhe ky është problemi, I cili nuk lidhet vetëm me mënyrën se si njerëzit I shohin bizneset, por edhe me qeverinë dhe shoqërinë që nuk duhet të jenë në gjendje të ofrojnë njerëzve të njëjtat rezultate, por të njëjtat mundësi. And obviously the experience of not just in Albania, but experience in Eastern Europe and. Dhe normalisht përvoja në Shqipëri, në Europën Lindore dhe Ballkan në përgjithësi tregon se ka pasur njerëz që janë bërë të pasur në mënyra të paligjshme. Dhe ky është problem për ligjshmërinë e qeverisë, qoftë për oligarkët rusë që fitojnë para më së shumti, sigurisht në Shtetet e Bashkuara ose njerëz në vende të tjera, përfshirë Shqipërinë. Or people, similar kinds of people in other countries, including Albania. Dakor, klima politike në Shqipëri, mendoni se e ndihmon investimin e huaj, është bindse për të fitur investitorët huaj? I think that it's important for the Albanian government and people to understand. Besoj se ka rëndësi që qeveria dhe populli shqiptar të kuptojnë se Shqipëria është si kompani dhe ka konkurrent. Nëse mendoni për investimet e huaja direkte, duhet të mendoni si kompani në konkurrencë dhe realiteti tregon se asgjë nuk është absolute. When Albania thinks about foreign direct investment, it has to. Edhe kur Shqipëria të synojë investimet e huaja direkte, duhet të konkurrojë për paratë dhe kapitalin kundër vendeve në rajon, në Azi
edhe duhet të ndjek modelet pozitive të vendeve të tjera edhe të sigurohet se është e aftë të konkurrojë në nivel botëror. Asnjë nuk vjen të investojë qorrazi. Njerëzit kanë zgjedhje ashtu siç kanë zgjedhje edhe në biznes. Edhe sipas mendimit tim, sfida për qeverinë shqiptare është të njohë dhe të strukturojë programe që konkurrojnë me fqinjet e saj dhe me pjesën tjetër të botës për nxitur investimet e huaja direkte. And structure programs that compete with its neighbors and with the rest of the world to encourage. Dhe në opinionin tuaj si po vepron qeveria? Po vepron drejtimin e dur? I think they're aware of it. I think that there's a growing awareness of this fact. But I think that Unë mendoj se ata janë të ndërgjegjshëm për këtë. Mendoj se ka një rritje të ndërgjegjësimit të tyre për këtë fakt. Por unë mendoj se ka akoma më shumë për të bërë dhe një pjesë e saj lidhet edhe me mentalitetin në kuptimin se ata nuk e shohin veten si një biznes që mund të konkurrojë me vendet e tjera në këtë mënyrë. They have to change the way they think about it first. It's not just sitting around and Së pari, ata duhet të ndryshojnë mënyrën e tyre të menduarit për këtë. Kjo nuk ka të bëjë me artimin e disa programeve dhe me të menduarit se si do t'i tërheqë investimet në këtë mënyrë. Është pothuajse një shkollë biznesi ku ju duhet thoni në rregull, atëherë më lini të analizoj konkurrentët, programin që ata zhvillojnë, çfarë funksionon dhe çfarë jo, si mund t'i zbatoj këto programe, cila është mënyra më e mirë për mua që të krijoj madje një tjetër strukturë apo arkitekturë që është aktualisht punë e qeverisë. Currently in government to do that. And I think that's a process and can more be done? Yeah. Unë mendoj se ky është një proces dhe mund bëhet akoma më shumë. Ka shumë punë që qeveria duhet bëjë. Po jetojmë në një botë konkurruese dhe në këtë mënyrë çdo vend ndeshet me të njëjtën sfidë. Pra unë mendoj se nuk ka asnjë vend në rajon ku ju mund të shkoni dhe që nuk bën të njëjtat pyetje që bëni edhe ju, se si të nxisim investimet e huaja direkte. E qartë, por a është një dëgjuese e mirë qeveria Rama për këshilla të kësaj natyre? Yeah, I think they are a good listener, but do they need to do more? Yeah, I think they need to do Po, more. mendoj se ata janë dëgjues të mirë, por a duhet të bëjnë ata më shumë? Po, unë mendoj se ata duhet të bëjnë më shumë dhe mendoj se shumica e qeverive duhet të bëjnë më shumë nëse duan të jenë të suksesshëm. Pra, unë mendoj se nëse po më pyesni mua personalisht, unë mendoj se kemi një epilog të mirë me këtë qeveri, ashtu siç kemi pasur epilog të mirë edhe me qeveritë e tjera. Unë mendoj se njerëzit dhe kryeministri e kupton se unë apo ne nuk kemi asnjë agjendë politike. Ne njohim njëri tjetrin për shumë kohësh, pra kemi mundësinë të bëjmë një bisedë të hapur për këto gjëra. Kështu që kjo pjesë është e vërtetë, por ata duhet të marrin në konsiderat të gjitha ato që thuan në diskutime dhe të kenë një plan që e zbatojnë me kalimin e kohës ashtu siç duhet, pasi në fund të fundit ne vlerësohemi nga rezultatet dhe jo nga ajo që themi apo jo. Dhe kjo është mënyra si vlerësojnë njerëzit, dhe kjo është mënyra si duhet gjykohet çdo qeveri duke përfshirë edhe këtë aktualen. That's the way people judge us, and ultimately that's the way any government will be judged, including this one. Dakor, reforma në drejtësi është një projekt i nisur tashmë në Shqipëri. Si e shikoni ecurinë e reformës në drejtësi? So again, I have to tell you at the start that it's not an area that I'm an expert in. Më duhet ju them sërish që në fillim se unë nuk jam ekspert në këtë fushë dhe opinioni im është ai një amatori dhe jo një profesionisti. If you step back, obviously one of Nëse kthehemi pas në kohë, është e qartë se një nga qëllimet më të rëndësishme të qeverisë apo të çdo qeverie është të kenë një sistem drejtësie ku qytetarët kanë besim. Është një nga qëllimet parsorë të qeverisë, pasi kjo ka qenë historikisht ajo që e ndan shoqërinë nga kaosi. It separates organized society from chaos, right, historically. So there's a big responsibility. Pra kjo është një përgjegjësi e madhe për të krijuar një sistem drejtësie ku njerëzit mund të kenë besim. Ky ka qenë një problem madhor në Shqipëri për shumë kohësh, ashtu si edhe në shumë vende të tjera. Nëse shihni reformën e gjyqësorë dhe atë çfarë po ndodh, mund të thoni se ne jemi ndoshta afër fundit të fillimit ose fillimit të fundit të këtij procesi. Pra ky është një proces që ka filluar, që ka rrugë gjatë për të bërë dhe nuk është një proces i thjeshtë, por nëse Shqipëria dëshiron që të përparojë në një plan afatgjatë, qoftë antarësimi në Bashkimin Evropian ose për qëllime të tjera të ngjashme afatgjata, ato duhet kuptojnë se cila është mënyra më e mirë për ta bërë këtë. If Albania wants to progress over the longer term, whether it's EU accession or longer term kinds of things, it needs to figure out how to get this right. Zotë Granoff, ju keni 28 vite në Shqipëri. 23 years, okay. Dhe ju i njihni të gjithë personazhet e politikës shqiptare. Pra, ata kanë ardhur, ata kanë ikur, ju keni qëndruar dhe ju i njihni që në fillim, në zhvillim, në kulmin e tyre, në rënjen e tyre. Si ju duket gjithë perspektiva e Shqipërisë duke pasur të gjithë këta aktorë
të njëjtët thuajse dhe si u duket ecuria e Shqipërisë në perspektivë? My experience in Albania has been an interesting one because you don't often get. Përvoja ime në Shqipëri ka qenë një përvojë interesante pasi nuk ndodh shpesh që të shohësh shkrimin e historisë në një periudhë të shkurtër kohore. Shtetet e Bashkuara ju deshën 200 vjet për të zhvilluar në një pikë të caktuar, edhe gjatë këtyre 20 e ca viteve të mia në Shqipëri kam mundur të jem dëshmitari një pafundësie ndryshimesh. Prandaj standardet e jetesës për gjithë secilin në Shqipëri janë përmirësuar rrënjësisht që kur kam ardhur. The answer is clearly yes. So many things have changed in this country. Pra përgjigjja ime është po, shumë gjëra kanë ndryshuar në vend, duke filluar me trafikun dhe deri tek sistemi bankar dhe financiar, edhe se si funksionon kjo në lidhje me botën, teknologjinë, integrimin dhe të gjitha këto gjëra. Prandaj në një farë mënyrë ju duhet ktheheni pas në kohë dhe të vini re se Shqipëria ka bërë përparim të jashtëzakonshëm gjatë gjithë kësaj kohe. Albania has made a tremendous amount of progress during this time. And obviously Dhe është e dukshme që të gjitha këto janë arritur në udhëheqjen e qeverive të suksesshme, dhe personat që sot janë në qeveri disa vite më parë kanë qenë në opozitë, edhe ata që sot janë në opozitë kanë qenë udhëheqës në qeveri dje, diçka që është e natyrshme. In government, leaders in government, which is a natural kind of thing. And we've tried to. Ndërsa ne jemi përpjekur të vendosim dialog me këta njerëz, dhe dialogu që ne kemi vendosur me këta persona ka qenë mjaft interesant, si për ne edhe për ata. Is I think an interesting one for us, but also an interesting one for them. Ka shumë persona pa agjendë politike me të cilët zyrtarët qeveritarë mund të flasin. Ne nuk duam asgjë nga qeveria. Unë nuk po kërkoj punë nga qeveria shqiptare. Unë në fakt nuk përfaqësoj Shtetet e Bashkuara, ashtu siç i përfaqëson ambasadori i Shteteve të Bashkuara. Pra, unë mendoj se mund të kemi një dialog që është shumë i veçantë. Representing the United States in the way that the ambassador is representing the United States. And so we can have a dialogue that is, I think, pretty unique. And I think that government leaders from every party. Dhe mendoj se gjatë periudhës sime këtu në Shqipëri, zyrtarët qeveritarë të çdo partie e kanë mirëpritur këtë dialog. Dhe siç u përmenda, kjo ka qenë një nga arsyet më të rëndësishme për suksesin ton. Gjithashtu mendoj se ka qenë një kontribut i rëndësishëm për njerëzit dhe qeverinë. But also I think it's been a good input to people in government. Cili është çelësi i suksesit që ja keni dalë në Shqipëri kaq shumë vite? Duket terren i vështirë. Well, I'm a tenacious guy. And Unë jam këmbgulës dhe ju do të punoni për t'i arritur gjërat. Dhe ashtu siç ka thënë Einsteini, pjesa më e madhe e jetës është 1% frymëzim dhe 99% djers. Dhe unë mendoj se jemi përpjekur t'i kombinojmë të dyja këto. So you have to keep at it. You have to work at it. You have to show up. You have to do all of the things. Pra, ju duhet punoni për të arritur atë dhe të bëni gjithçka që ju bën të suksesshëm në biznes. Do t'i bëni këto gjëra edhe në këtë kontekst. Dhe nëse mendoni për të dhe punoni më fort se të tjerët, ju jeni të përqendruar te ajo që duhet bëni. Atëherë mund të keni sukses. Are very focused on what you need to do, then you can be successful. Kush është trashëgimia më e vlerë që fondi ka krijuar dhe po lën Shqipëri sipas jush? This is obviously not an easy question. And I think the fund and foundation. Kjo nuk është një pyetje e lehtë dhe mendoj se fondi dhe fondacioni kanë trashëgimi të ndryshme. Sipas meje, trashëgimia më e madhe e fondit është se ai mund të rritet dhe të përparojë në aspektin ekonomik në mënyrë transparente dhe të ndershme. Kur fondi u çel, njerëzit nuk ishin të sigurt për këtë, por mendoj se ne ishim të aftë të tregonim se ky ishte rasti, ku ju mund të dilni mirë dhe të shkëlqyeshëm në të njëjtën kohë. When the fund started, and I think we were able to demonstrate that that could be the case. That you could. Sfida dhe trashëgimia për fondacionin është nëse mund të adresojë ai spektrin e gjerë të elementeve që kontribuojnë në zhvillimin e sektorit privat me kalimin e kohës dhe të bëjnë ndryshimin në to, të sjellin ndryshimin në arsim, në zhvillimin e brendshëm të qyteteve, në udhëheqje dhe sipërmarrje. Dhe nëse mundemi të arrijmë këtë, jo domosdoshmërisht mund të shohim që sot rezultatet. Able to do that, we can't see that result today necessarily. You can see it if you go to the bazaar in Tirana and you can. Ju mund të shkoni të shihni ndryshimet në pazarin e Tiranës, që duket shumë më ndryshe nga ç'ishte më parë. Zakonisht duhet kohë për të parë rezultate në arsim. Ndërsa nga ana e fundit ju mund të shihni se ne kemi ndërtuar këtë biznes. Çfarë ndodh me të dhe të kuptoni vështirësitë e tij. Dhe ne do të zbulojmë nëse kemi qenë të suksesshëm apo të kemi ndikimin që duam në fondacion gjatë viteve të ardhshme.
But the interesting thing about the foundation is that it's perpetual. So it's going to be around. Ajo që është interesante për fondacionin është se ai është i vazhdueshëm, pasi do të vijojë shumë kohë pas meje, ose pas ndonjë kryeministri apo ndonjë ambasadorit të SBA-s, dhe do të jetë këtu për të qenë partner me shqiptarët me kalimin e kohës. Dhe në fakt ka shumë pak gjëra të tilla që me shumë gjaz do të jenë të vazhdueshme. Dhe ju do të mund të pyesni nëse jeni të suksesshëm dhe do të ma bëni këtë pyetje në 3 ose 5 vite. Unë shpresoj edhe pas 20 apo 15 vitesh. To me now in 3 years, in 5 years, and I hope in 20 years or in 50 years. Dhe me qënë se përmëndët vitet që do të vinë, në një moment që ndoshta nuk do të jeni në këtë pozicion, do të vinit të pinit një kafe në Shqipëri, që ndronit në Shqipëri, është Shqipëria një vend që do ta konsideronit për të pushuar, për të kaluar një pjesë tjetër tuaj? Well, as you may know, one of the... Siç edhe ju mund ta dini, një nga nderet që më është bërë këtu ishte të merrja pasaportën shqiptare, duke qenë se jam qytetar këtu. Pra, një nga gjërat më të mira në jetën time gjatë 10 vjeçarëve të fundit ka qenë përvoja ime këtu. Prandaj, përvoja ime do të vazhdojë për sa kohë unë do të kem mundësinë të vi këtu. My experience here, and so my guess is that that experience will continue as long as I'm able to come. Thank you very much, Mr. Granoff. Thank you for the interview. Good. Faleminderit. Okay. Glad to be with you.